Të gjitha ta persona që do të udhëtojnë në nga Shqipria në drejtim të Greqis në periudën prej 18 djetori, deri në datën 7 janar të vitit të artëshëm, do të karantinojnë për 3 dit. Në një njoftim në rrite sociale, ambasada greke në Shqipri ka sjaruar se masat që anë aktualisht në fuqi do të vazhdojnë deri në datën 7 janar. Të gjithë personat që kalën ku firin, në qëpardolloj mënyre, do të deklarojnë në një formular elektronik adresën ku do të karantinojnë.